Mirëmëngjesi, të nderuar kolegë të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste! Po fillojmë sot mbledhjen e grupit parlamentar. Do të diskutojmë për rendin e ditës të ditës së sotme dhe të së enjtes që vjen. Para se të kalojmë te diskutimet e të gjitha akteve dhe projektligjeve të kësaj jave, po ia jap fjalën kryetarit të partisë, Kryeministrit Rama. Mirë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe faleminderit për këtë mbledhje që ishte parashikuar të bëhej nesër, por duke qenë se unë dëshiroja që të bëja një komunikim me të gjithë ju lidhur me procesin e përgatitjes së skuadrës së 11 majit, e sollëm pikërisht sot në orën 9. Atëherë, dëshiroj të ndaj me ju disa mendime në një mbledhje që është pak e pazakontë, po të marrim parasysh traditën e procesit të përgatitjes së skuadrës kombëtare të Partisë Socialiste, sepse unë besoj që edhe vetë situata, edhe vetë rëndësia, edhe vetë konteksti i këtyre zgjedhjeve është shumë i pazakontë. Dhe besoj që është me rëndësi të veçantë që të gjithë ne që jemi këtu dhe e gjithë familja jonë e madhe politike të vetëdijesohet sa më shumë për rëndësinë e jashtëzakonshme të këtyre zgjedhjeve në një kontekst të jashtëzakonshëm gjeopolitik. Unë besoj që qysh se unë kam privilegjin të udhëheq këtë forcë politike dhe në të gjitha zgjedhjet e deri sotme, 9 të tilla, në asnjë prej tyre pesha e gjeopolitikës nuk ka qenë e pranishme siç është në këto zgjedhje. Këto zgjedhje zhvillohen në një kontekst dyfish të jashtëzakonshëm. Njëri është konteksti i marrëdhënieve tona me Bashkimin Evropian dhe i marrëdhënieve të Bashkimit Evropian me Shqipërinë dhe me Ballkanin Perëndimor, dhe tjetri është konteksti i anëtarësimit ose i anëtarësisë sonë në Aleancën Euroatlantike dhe i sigurisë në tërësi. Për të dyja këto arsye madhore, zgjedhjet e 11 majit nuk janë as pak të zakonshme dhe rezultati i 11 majit është më shumë se sa rezultat i partive politike apo në rastin ton është më shumë se sa fitore e Partisë Socialiste në vetvete. Për ne si familje politike dhe për flamurin ton ka qenë gjithmonë e rëndësisë veçantë që të fitojmë zgjedhjet. Por në 11 maj, rëndësia e fitores së zgjedhjeve Dhe vetë rezultati i zgjedhjeve ka një peshë mbi të ardhmen e afërt të vendit shumë më të madhe sesa ç'kam pasur në të gjitha zgjedhjet e mëparshme 9 herë me radhë. Për herë të parë, qysh se unë jam në krye të Partisë Socialiste dhe pastaj edhe në krye të qeverisë, është hapur një dritare që nuk ka qenë e hapur siç është sot në marrëdhëniet e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Për herë të parë, dëshira jonë dhe ambicia shqiptare për t'u bërë pjesë me të drejta të plota e familjes europiane përputhet me dëshirën dhe me ambicien e Bashkimit Evropian për të përfshirë në familjen e vet Shqipërinë si asnjëherë më parë. Për të thënë e kanë thënë gjithmonë, e ardhmja juaj është në Bashkimin Evropian, perspektiva juaj është e qartë, por asnjëherë yjet nuk janë përputhur si sot dhe asnjëherë konteksti gjeopolitik nuk ka qenë i favorshëm si sot për ne. Mirëpo, kjo nuk është një dritare e hapur për gjithmonë. Kjo është një dritare e hapur në këtë kontekst. Dhe ky kontekst nuk është një kontekst i pandryshueshëm, por është një kontekst që mund të ndryshojë më herët se sa vonë. Dhe mundësia që marrëdhëniet tona me Bashkimin Evropian, ose më saktë marrëdhëniet e Bashkimit Evropian me ne, të kthehen përsëri në business as usual, që i keni bërë përparimet mbresëlënëse, por duhet të bëni akoma, dhe që Komisioni Evropian t'i kërkojë Këshillit Evropian që të hap dyer të tjera dhe ndërkohë aty të dalin një shtet e një shtet tjetër dhe të thonë prit njëherë se kemi ne ca vrejtje dhe kjo punë nuk mund të bëhet, është një mundësi që nuk është përjashtuar. Përkundrazi, sot për sot është e lënë mënjanë, sepse interesi i Bashkimit Evropian, interesi i Evropës për t'u forcuar në të gjitha drejtimet dhe për të parë procesin e zgjerimit si një nga drejtimet e forcimit vet, është më i madh se sa çdo gjë tjetër. Dhe këtu është dhe përputhja e rrethanave tona të brendshme me rrethanat e brendshme të Bashkimit Evropian, dhe kjo është dritarja e hapur që Shqipëria nuk mund, nuk duhet dhe ne nuk do të lejojmë që ta humb si mundësi. Kini parasysh që kemi dakordësuar me Bashkimin Evropian një kalendar të negociatave që është i paprecedent në historinë e integrimit dhe në proceset negociuese të BE-së me një vend kandidat. Dhe qysh nga viti i kaluar, kur filloi konkretisht të zbatohet procesi i negociatave pas procesit screening, dhe deri sot që flasim, shpejtësia me të cilën ne kemi përparuar në hapjen e kapitujve është e paprecedent. Asnjë vend tjetër përpara nesh dhe asnjë vend i rajonit nuk ka ecur me këtë shpejtësi. Dhe kjo jo vetëm për meritën tonë, apo jo thjesht për meritën tonë, për të qenë më i saktë në terminologji, por radhë parë sepse vullneti i palës tjetër është i paprecedent. Ne, kur kemi ardhur në detyrë, kemi qenë brima e fundit e kavallit dhe prapambetja jonë në atë proces ishte e atillë që na u desh kohë për të afirmuar statusin e kandidatit. As për kandidat nuk na shikonin të gatshëm. Dhe në atë kohë na thuhej se në pararojë të procesit ishin disa të tjerë. Tani të tjerët janë pas nesh. Dhe në ndërkohë, me Malin e Zi, që këtë proces që ne po e bëjmë në një kohë kaq shkurtër e ka bërë në shumë vite, jemi krah për krah. Dy vendet që mund të hyjnë në Bashkimin Evropian dhe kalendari që na kanë dhënë është të mbyllim negociatat në 2027. Tani pse është kjo kaq e rëndësishme për 11 majin dhe pse 11 maji është kaq i rëndësishëm për këtë? Për faktin se në ndërkohë që ne flasim sot, në ndërkohë që ne flasim sot, tani në këtë orë janë rreth 1000 persona të angazhuar në shtetin shqiptar që punojnë dhe si tani për ditë, për ditë, për ditë, për negociatat. Janë afro 40 drejtues të grupeve negociatore dhe është një strukturë e cila është baza e suksesit të negociatave. Dhe qoftë edhe për të mos lëvizur me asnjë ditë procesin e planifikuar të punës së gjithë kësaj armate njerëzish, 11 maj duhet të jetë vetëm vula e vullnetit popullor për t'i dhënë mandatin e katërt Partisë Socialiste me një mbështetje si asnjëherë më parë, në mënyrë që ne të mbyllim procesin dhe që të mos kemi asnjë luhatje, asnjë ditë të humbur, jo më të humbasim muaj. Se nëse ne do humbasim muaj, dritarja do mbyllet. Dhe nëse ajo dritare do të mbyllet, ne nuk e dim më se kur rikthehet në agjendë anëtarësimi me këtë përputhje interesash. Në fund të ditës është një gjë interesi ynë dhe interesi i çdo vendi për të hyrë në Bashkimin Evropian, është një gjë tjetër ndjekja e këtij procesi nga Komisioni Evropian në nivelin teknik dhe është komplet gjë tjetër përputhja e interesit të 27 vendeve për të thënë po, urdhëroni, ja ku e keni vendin, uluni dhe ju në tryezë. Kjo e treta është më e vështira. Dhe këtë të tretën sot e kemi në dispozicion. Dhe kjo vlen për të gjithë ata që na dëgjojnë në këtë moment, vlen për të gjithë shqiptarët brenda dhe jashtë. Për të gjithë ata që duan ta shikojnë Shqipërinë anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe anëtarësimi në Bashkimin Evropian sot është më shumë se asnjëherë në të gjitha këto vite një çështje ekzistenciale për popullin shqiptar dhe për shtetin shqiptar. Dhe këtu vi tek ana tjetër e medaljes që është NATO, që është gjithë kjo lëkundje e madhe tektonike në një botë ku është hapur shtegu për paqe. mes Rusisë dhe Ukrainës dhe ku është vënë në një lëvizje të jashtëzakonshme e gjithë gjeopolitika botërore. Ne jemi shumë të vegjël për të vendosur çfarëdo qoftë në këtë kontekst të madh, por ama fati ynë, interesi ynë është shumë i madh për t'u lënë në drejtim të paditur dhe në këto momente, qoftë për sa i përket Bashkimit Evropian, qoftë për sa i përket NATO-s, zëri ynë dhe prania jonë dhe siguria jonë e brendshme, që do të thotë pozicioni ynë i sigurt, i vendosur, stabël dhe i palëkundur nga kuakuakuat që janë të mjaftueshme për këtu brenda, por që nuk mund të jehojnë jashtë perimetrit të kënetës, është themelor. Nuk ka kapacitete të tjera jashtë kapacitetet e Partisë Socialiste që mund të flasin me botën sot. As me Europën, as me NATO-n dhe as me askënd tjetër. Nuk ka. Dhe pa u futur në Bashkimin Evropian, pa u bërë anëtar të Bashkimit Evropian, mbetet absolutisht shumë e rëndësishme se kush qeveris në Shqipëri. Në momentin kur ne bëhemi anëtar të Bashkimit Evropian, se kush qeveris në Shqipëri do të jetë relativisht e rëndësishme për ata, por edhe për themelet e funksionimit të shtetit shqiptar. Pse? Po ju marr një shembull shumë të thjeshtë. Ka shumë rëndësi kush qeveris në Shqipëri për të ardhmen e reformës në drejtësi dhe për të ardhmen e institucioneve të drejtësisë. Sot. Shumë e thjeshtë. Ne jemi garancia. Të tjerët e kanë thënë me zë të lartë dhe janë përbetuar që do kthejnë mbrapsht reformën në drejtësi dhe do shkrijnë institucionet e reja të drejtësisë dhe do neutralizojnë SPAK-un. Po e marr, ky është një shembull, po mund të marr edhe plot shembuj të tjerë, po marr këtë që është më i prekshmi për opinionin publik. Kjo mund të bëhet vetëm nga forca që hallet e tyre me drejtësinë i kanë më të mëdha se sa lidhjet e tyre me interesin kombëtar dhe me interesin publik. Dhe këto forca janë të shpallura dhe i njeh gjithë Shqipëria dhe i njeh gjithë bota. Nuk ka truk mediatik dhe propagandistik, nuk ka turist që vjen me kush e di çfarë page nga Amerika për të bërë një makiazh trumpist të fushatës së atyre forcave që ndryshon këtë thelb. Ky është thelbi i ndarjes si dita me natën apo si nata me ditën mes nesh dhe kënetës, por ky është dhe thelbi që ndan nëse Shqipëria dhe shqiptarët do ta shfrytëzojnë dritaren e hapur dhe do të bëhen anëtarë të Bashkimit Evropian duke i mbyllur negociatat në 2027 dhe duke hyrë në Bashkimin Evropian brenda kësaj dekade, apo nëse do mbeten si ndonjë shtet tjetër këtu në rajon që e ka të ardhmen komplet të paqartë. Ne nuk jemi Bosnjë Hercegovina. Ne jemi Republika e Shqipërisë dhe ne kemi të gjitha ato që na duhen për ta shfrytëzuar këtë dritare. Por duhet që shqiptarët të na japin mandatin më të fortë që kemi pasur ndonjëherë qysh prej vitit 2013. Më të fortin. Sepse me mandatin më të fortë shqiptarëve, pastaj e di unë e bashkë me ju se ça bëjmë edhe me Europën, edhe me Amerikën, edhe me NATO-n, edhe me të gjithë. Me dinjitet, edhe. me garanci që asgjë s'lëviz. Në momentin kur ne hymë në Bashkimin Europian, nuk ka më shanse pastaj që cilido qoftë në pushtet të thotë do shkrij këtë, do shkrij atë, se nuk shkrin dot asgjë. Bashkimi Europian u duhet shqiptarëve përtej interesave financiare që janë shumë të mëdha për një vend si yni, u duhet shqiptarëve për të garantuar përfundimisht lirinë individuale, e para, për të garantuar përfundimisht barazinë para ligjit, sepse sot garantët e vetëm të barazisë para ligjit jemi ne, është Partia Socialiste e Shqipërisë, nuk ka askush tjetër që garanton proceset e nisura të institucioneve të reja të drejtësisë, që kanë të gjitha të metat e mundshme dhe të imagjinueshme, por që ama janë në rrugën e duhur dhe që duhen mbështetur në atë rrugë me çdo çmim, edhe me marrjen përsipër të kostove. Ne nuk bërtasim për persekutim apo për padrejtësi kur institucionet e reja të drejtësisë godasin brenda nesh. Të tjerët pretendojnë që janë të burgosur politik ose që janë parti të burgosurish politik ose që janë të persekutuar politik. Ky është dallim katastrofik për të ardhmen. Dhe e fundit për këtë pjesë, Bashkimi Evropian na duhet për këto garanci që Shqipëria dhe shqiptarët s'i kanë pas kurrë në historinë e tyre dhe për herë të parë në histori Shqipëria dhe shqiptarët nuk do të jenë as në një regjim të imponuar nga të tjerët, shëndet fjalë e vërtetë Klos, dhe as nuk do të jenë nën një qeverisje që mund t'i çojë në drejtim të paditur. Duke u bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe për më tepër do të kenë ekstra atë që kanë vendet që hynë në Bashkimin Evropian, ku bëhet fjalë për ty në një familje të madhe, me disa të rritur dhe të fortë dhe me disa më të vegjël dhe më të dobët, dhe ku të rriturit dhe më të fortët kontribuojnë që këta më të vegjëlit dhe më të dobëtit të forcohen. Janë dy kategori shtetesh. Kontribuesit neto dhe përfituesit neto. Kontribuesit neto janë shtetet e mëdha që japin nga vetja që përfituesit neto, siç do të jetë Shqipëria në momentin që hyn në Bashkimin Evropian, të marrin. Dhe po ju jap vetëm një shifër, vetëm një, se ka shifra të tjera që do t'i ndajmë me njerëzit në këtë proces, 300 milion euro në vit ekstra për bujqësinë, që vijnë nga futja në Bashkimin Evropian. Dhe në total 1.2 miliard ekstra çdo vit përtej buxhetit dhe përtej të gjitha të ardhurave të tjera nga institucionet e ndryshme financiare. Kjo është pesha gjeopolitike e këtyre zgjedhjeve. Pesha e brendshme e këtyre zgjedhjeve natyrisht lidhet me ekonominë e 2030-ës, lidhet me punën, dhe kur them puna kam parasysh të gjithë komponentët, që nga punësimi tek prodhimi, tek eksportet, tek puna e mirë paguar, lidhet me shëndetësinë e 2030-ës dhe do të na duhet të ndajmë me publikun hopin e ri cilësor që kemi tani më programuar për shëndetësinë, me arsimin e 2030-ës dhe me drejtësinë dhe sigurinë e 2030-ës. Për herë të parë, qysh nga viti 1990, ose nga vitet 90, kur ata që nuk e di se si e imagjinojnë që mund të rikthehen, shkatruan të gjitha bazat e industrisë ushtarake të Shqipërisë, ne po hedhim themelet e një industrie të re ushtarake. Dhe në 2030-ën Ne do të jemi një forcë industriale mes të gjitha forcave të tjera të NATO-s, natyrisht në përmasën tonë ushtarake. Tani, duke ardhur te partia dhe tek alternativa dhe tek çfarë duhet t'u japim ne shqiptarëve në këto zgjedhje, është shumë e thjeshtë për mua. Në këto zgjedhje ne duhet t'u japim shqiptarëve partinë më të vjetër në eksperiencë dhe partinë më të re në energji. Nuk ka parti të reja që mund të bëjnë 1/100-ën e asaj që bëjmë dhe mund të bëjmë ne si një forcë e re. Sepse nuk mjafton të kesh një altoparlant edhe vetëm të shash dhe të denigrosh dhe të protestosh duke u bazuar tek gjysmë të vërtetat, që në thelb janë gënjeshtrat më të mëdha, për të marrë përgjegjësi qeverisëse. Sot që mund ta shoh këtë nga eksperienca e gjithë këtyre viteve, them me vete çfarë kurajoje e paimagjinueshme të jesh pa eksperiencë dhe të duash të udhëheqësh vendin, kur kujtoj veten time shumë, shumë, shumë vite përpara se sa të bëhesha kryeministër. Kështu që sot ne kemi një eksperiencë që nuk e ka asnjë parti politike, që është gjëja që quhet garanci. Dhe sot ne kemi një kapacitet në territor për t'i dhënë shqiptarëve mundësinë të zgjedhin një parti të re, më të renë e të gjitha të rejave që janë në territor. Edhe numerikisht, kjo është shumë e thjeshtë. Duke votuar një parti tjetër, sikur të bjeri zari 3 herë te 6, mund të kapësh një deputet të ri. Duke votuar këtë parti, mund të përfaqësosh nga një forcë me shumë deputet të ri dhe të reja. Kjo është shumë. Dhe ndërkohë, duke i dhënë vetes kapacitet të ri përfaqësues në parlament, i jep vetes po ashtu mundësinë që të kesh një qeveri të përforcuar me eksperiencë. Janë të dyja gjërat bashkë. Tani ne kemi bërë një proces për këtë, qoftë në raport me jashtë perimetrit të partisë, qoftë brenda perimetrit të partisë. Qysh se kanë mbaruar zgjedhjet, sepse ata që nuk kuptojnë, ose s'duan ta kuptojnë, po mund të them që dhe nuk e kuptojnë dhe nuk ju vë faj, si fitojmë ne? Dhe pastaj janë veshin fitoret tona fantazive të tyre që tregojnë që në fakt ata kanë bërë të njëjtën gjë ose do bënin të njëjtën gjë po të ishin në vendin tonë. Pra do vidhnin, do blinin, do përdornin botën e errët e tjerë e tjerë, se këto janë gjëra me të cilat ne jemi përballur. Dhe e dim shumë mirë se kush i ka bërë. Nuk kanë për ta marrë vesh. Ndërkohë që ne qysh mbas zgjedhjeve të shkuara kemi filluar punën për këto zgjedhje. Ndërkohë që ne kemi bërë një organizim tërësor të Partisë Socialiste. Kemi bërë një riregjistrim tërësor të Partisë Socialiste. Dhe nga ana tjetër kemi hapur një proces me pjesën e re të shoqërisë, të cilës i kemi ofruar platformën e deputetit që duam. Dhe nga diskutimet e bëra me drejtuesit politikë. Unë shoh me shumë kënaqësi që një numër jo i vogël i atyre që kanë hyrë përmes asaj platforme, që në raste të tjera mbase s'do ishte ardhur kurrë dita që t'i konsideronte dikush si deputet të mundshëm të Partisë Socialiste, do jenë në skuadrën tonë të 11 majit. Të reja dhe të rinj, me vlera, me energji dhe pa diskutim me një ndryshim shumë të madh nga çdo kush tjetër që në emër të së resë i thot shqiptarëve: "Mos i votoni këto partitë e vjetra." Me kapacitetin që përveç të resë që përfaqësojnë dhe mishërojnë, të kenë dhe forcën për t'i vënë në jetë ato gjëra që duan të vënë në jetë, se për të marrë vota kot që në fund të ditës mos vësh asgjë në jetë, se nuk të vjen radha të vendosësh gjë, është aftësi nëse i merr, po është budallëk nga ana e atyre që t'i japin. Tani, nuk kemi akoma përmbyllur të gjithë procesin, që natyrisht do të përmbyllet në kryesinë e Partisë Socialiste, por ajo që dua të ndaj me ju është e para: cilido dhe cilado prej jush që nuk pranon të jetë në listën e hapur, duhet t'ia bëjë me dije drejtuesit ose drejtueses politike. Parimi themelor i listës së re do të jetë asnjë deputet në gjininë mashkullore që ka marrë qoftë dhe një mandat nga Partia Socialiste nuk do jetë në listën e mbyllur. Është e drejta e kujtdo që nuk, për arsye të ndryshme, nuk dëshiron të jetë në listën e hapur, që ta thotë. Po duhet na thotë përpara që të mos jetë në listë dhe pastaj thotë: "Jo, po unë s'shkoj, jo po." Kjo është shumë e rëndësishme. Sepse parimisht luftën duhet ta bëjnë ata që kanë më shumë eksperiencë dhe që kanë marrë më shumë nga votuesit dhe nga Partia Socialiste. Të parët. Pa tjetër që në listën e hapur do të ketë dhe plot të rinj, dhe plot të reja. E dyta, diskutimi ka qenë, unë e kam shprehur dhe kam thënë që drejtuesit politik duhet të jenë në listën e hapur. Problemi që më duket se ka argumenti im, është që kjo do çorodiste gjithë procesin, sepse nuk do të lejonte asnjë barazi shansesh në garë dhe nga ana tjetër nuk do të garantonte asnjë lloj drejtimi të vërtet politik të garës, të ndeshjes nga ana jonë. Pasi drejtuesit politik do të ishin të fokusuar për të marrë vota për vete dhe me një status më të veçantë do të krijonin pabarazi vetvetiu dhe do të çorientohej gjithë skuadra. Ndërkohë që skuadrat e qarqeve do të jenë super kompakte dhe duhet të kenë drejtim politik dhe drejtuesit politik duhet të garantojnë që të gjithë deputetët dhe deputetet që janë në garë të kenë një hapësirë të barabartë, sa më të barabartë. Dhe asnjë drejtues politik natyrisht nuk besoj kurrë që mund të futet në preferenca se për kë duhet votojnë anëtarët e Partisë Socialiste dhe qytetarët. Kjo është e padiskutueshme. Dhe natyrisht e njëjta gjë vlen në rastin tim. Me thënë të drejtën, as e kam pasur dhe as e kam shumë idenë se pse unë duhet të jem aty në parlament si deputet për sa kohë kam këtë detyrë. Dhe nga ana tjetër do ishte prapë një hyrje në hak ndaj të tjerëve që të vendosej emri im dhe pastaj të vinin votat dhe të çorientoheshin njerëzit. Kështu që kush është në listën e hapur duhet të jetë në një garë shumë të barabartë. Ndërkohë që vendimin për veten time nuk e kam akoma të marrë plotësisht, se mund edhe mos jem fare në listë, duke qenë deputet i të gjithëve për detyrën që kam dhe për mos i zënë vendin askujt. Kjo është pak a shumë pamja sot, ndërsa për sa i përket deputetëve, po shkojmë drejt të njëjtit princip. Por do shohim deri në fund si do materializohet. Të gjitha deputetet që kanë qoftë një mandat do të jenë në fushë. Për pse? Për faktin se me sistemin e ri që kemi, gara është e balancuar, burrat garojnë me burrat, gratë garojnë me gratë. Dhe një gjë në fund fare. Sepse mund të jetë një diskutim i brendshëm që kontributet që kanë dhënë këta të rinj ose të reja që të jenë në listën e mbyllur. Unë kam një këndvështrim komplet tjetër. Unë mendoj që pikërisht pse këta janë më të rinj dhe më të reja dhe ftohen ose përfshihen për t'i dhënë një për t'i bërë një transfuzion të fuqishëm gjaku Partisë Socialiste dhe për ta bërë partinë më të vjetër dhe më të re në Shqipëri, duhet të jenë aty. Ndërkohë që të tjerët, pikërisht pse kanë qenë aty, duhet të jenë në fushë. Për të marrë sa më shumë vota për Partinë Socialiste. Dhe kiheni parasysh që hyrja që bëra në fillim dhe nuk e them fare për të mikluar askënd, sepse e përsëris, kjo është një zgjedhje e lirë dhe prandaj vendosa që të bëj këtë takim siç nuk e kam bërë asnjëherë më parë, sepse është shumë e rëndësishme që të gjithë të jenë të vetëdijshëm për logjikën e këtij procesi dhe të gjithë të jenë të vetëdijshëm për çfarë i duhet sot atyre që do t'u kërkojnë votën. Nuk i duhet atyre që do t'u kërkojnë votën sot një skuadër që nuk reflekton se çfarë duan ata. Ata nuk duan thjesht një skuadër që të mbështetet tek eksperienca dhe ndërkohë që të mos u thotë asgjë atyre që janë ndjerë të lënë më njanë, me drejt pa drejt, që janë ndjerë të pamundësi për të bërë pjesë e përfaqësisë së Partisë Socialiste, apo që ndjehen komplet pa lidhje me figurat me të cilat janë mësuar. Ne duam figura të reja. Qoftë dhe për kaq. Kjo është shumë e rëndësishme dhe nëse ka një gjë që ne na ka mbajtur gjithmonë në kal, është se kemi pasur gjithmonë kapacitetin të ndryshojmë pa pritur që të na hedhin njerëzit në kosh, siç na hodhën në 2005-ën, që pastaj ne të fillojmë ndryshojmë. Që nga 2009-a dhe deri më sot ne kemi vazhduar të ndryshojmë dhe kjo ka qenë dhe kjo është ADN-ja e Partisë Socialiste. Kështu që kjo është pak a shumë ajo që doja të ndaja me ju. Kijeni parasysh që për peshën e madhe që kanë këto zgjedhje, unë mendoj dhe besoj që pavarësisht në skuadrën e deputetëve ose jo, të gjithë ata që janë këtu në këtë sallë, nën këtë çati, po them jo thjesht që janë këtu të pranishëm, se mund të ketë edhe një që mungon, i duhen mandatit tjetër të Partisë Socialiste. Dhe është për një ditë tjetër skema e re që do të ketë qeveria e Partisë Socialiste. Po është për një ditë tjetër. Kështu që ju falenderoj shumë për vëmendjen edhe për durimin, edhe shpresoj që të kem qenë i qartë në këto që ju thashë. Procesin jemi duke e përmbyllur me drejtuesit politikë dhe besoj që përpara afatit do ta konkretizojmë që të jetë sa më i plotë dhe që të kemi një pamje sa më të plotë në prezantimin që do t'i bëjmë publikut. Shumë faleminderit. Vazhdojmë pak me atë.